Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Krizat, si ajo e pandemisë së Covid-19, ngren dilema të mëdha lidhur me mënyrën se si duhen përdorur parat dhe ku. Kjo veçanërisht për ata që kanë kursime dhe duan t'i ruajnë ose t'i shtojnë. Në botë, për momentin, investitorët po shohin si alternativën më të mirë arin, vlera e të cilit ka arritur nivelin rekord të $1.975 për oncë. Në Shqipëri, format e investimit që preferohen janë të ndryshme. Në situatë normale, me zakonshme është hapja e një biznesi, pasuar nga investimi në pasuri të patundshme, depozitimi i kursimeve në banka, pavarësisht normave shumë të ulta të interesit, investimi në letrat me vlerë të qeverisë që përfshijnë bonot e thesarit dhe obligacionet, edhe interesat e tyre në rënje dhe në ankandin e fundit, bonot 12 mujore, interesat zbritën në 2%, dhe ato me afat 3 mujore, interesat zbritën në 1.2%. Ndërkaq një tjetër alternativë investimi është edhe ajo në fondet e investimit. Por për më shumë, ndjekim materialin. Në kohë krize njerëzit kërkojnë që të ruajnë vlerën e parave dhe kursimeve të tyre, por ka edhe nga ata që i shtojnë fitimet. Në botë sa herë që ka situata që krijojnë pasiguri, investitorët zgjedhin arin si një alternativë investimi të besueshme. Kjo është arsyeja që çmimi i arit ka arritur këto ditë nivelet e rekord të $1.975 për oncë, por a investohet njësoj në Shqipëri? Shumica e investorëve shqiptar, po themi qytetarë shqiptar, arin shikojnë si komoditet për sa i përket përdorimit të tij, jo si vlerë, po themi ruajtja, por vlerë, po themi investimi, kështu që në këtë kuptim mund të jenë shumë pak individ cilët e kanë zgjedhur si alternativë. Por gjithsesi jam i sigurt që ka për disa investitorë cilët janë, po themi, profesionistë, cilët e shikojnë me shumë interes pikërisht investimin në ar në këtë kohë. Edhe në Shqipëri ka mekanizma se si njerëzit mund të drejtohen këtij lloji investimi. Ka disa banka të nivelit 2 që ofrojnë shitblerjen e arit. Gjithashtu edhe Banka Qendrore e ofron në disa forma me anë të monedhave numizmatike, pra që nuk kanë vetëm vlerën e arit e florit, por kanë edhe vlera numizmatike, të cilat me vitet tentojnë gjithmonë që të rriten. Në Shqipëri, alternativat që preferohen më shumë për të investuar janë në hapje në një biznesi, në pasuritë e patundshme, depozitimi në bankë të kursimeve, investimi në letrat me vlerë të qeverisë dhe fondet e investimit, secila prej tyre ka risk të ndryshëm dhe rrjedhimisht edhe nivel të ndryshëm fitimi. Ndërkaq, për shkak të situatës dhe pasigurive që ka shkaktuar pandemia e Covid-19, qytetarët po prirë të mos shpenzojnë, por të kursejnë dhe po i mbyllin parat në banka. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në qershor totali depozitave shënoi rritje për të dytin muaj radhazi, duke arritur në total 8.5 miliard euro, me një rritje prej 45 milion euro kundrejt muajit të mëparshëm, majit. Rritja në qershor ka ardhur thuajse tërësisht nga kursimet në lek, ndërsa ato në valutë kanë shënuar një përmirësim minimal. Por, për të diskutuar më shumë se cilat janë alternativat e investimit në këtë periudhë krize, unë kam tani në lidhje me Skype zonjën Brunilda Isaj, është eksperte për financat dhe sistemin bankar. Zonja Isaj, mirë se erdhën në A2 Business. Përshëndetje, Aurora, mirë se ju gjeta. Është një periudhë pasigurie, pavarësisht problemeve që mund të kenë shumë familje shqiptare, ka dhe një kategori cilët kanë para, duan të investojnë, dhe kjo vlen si në rastin e individëve, ashtu edhe bizneseve. Cilat janë alternativat më të mira? Ne kishim renditur një ser disa prej tyre, duke filluar që nga hapja një biznesi, pasuritë e patundshme, depozitimi që në fakt duket sikur gjetur një mënyrë për qershorin, qofse do t'i referohemi të dhënat e sistemit bankar, kemi gjithashtu edhe investimin në fondet e investimit, por edhe në letrat me vlerë të qeverisë, bonot e thesarit dhe obligacionet. A ka ndonjë alternativë tjetër? Siç edhe ju e përmendët, kjo është një situatë anormale, është jashtë normales, është një situatë në të cilën individët nuk janë të prirur që t'i hyjnë investimeve, nuk janë të prirur që të marrin riskje përsipër, dhe sidomos nuk janë të prirur të marrin riskje shtesë krahasimisht me periudhat në të cilat ata kanë investuar normalisht. Kështu që është më se e natyrshme dhe më se e shpjegueshme që individët i janë drejtuar sporteleve të bankave për të depozituar fonde shtesë dhe likuiditet ekstra që ata mund të kenë nga burime të ndryshme, dhe kjo bëhet me qëllimin e vetëm për të ruajtur, për të mbajtur ato vlera monetare të cilat ato i kanë në dorë dhe për të mos kërkuar për momentin në kushtet e kësaj pasigurie rrugë të tjera të një fitimi të pritshëm të rritur.
Tani kjo është një reagim i natyrshëm i tregut. Tregu ynë është një treg që edhe në kushte normale nuk është shumë i zhvilluar në drejtim të tregjeve të kapitalit, të kërkesës për to, të tregtimit të produkteve të investimeve të komplikuara, të cilat nuk njihen shumë dhe nuk përdoren shumë. Kjo vjen për shkak të mungesës së edukimit financiar, të nivelit shumë të ulët të ardhurave, le të themi edhe të një mungese historie në zhvillimin e tregjeve të kapitalit, pasi kujtojmë që Shqipëria ka qenë i vetmi vend në rajon që nuk ka pasur asnjë bursë apo një treg kapitalesh kur të listohen, dhe bursa që ne kemi aktualisht Alse ka filluar me ritme të kënaqshme, por sërish jemi ende larg tregtimit të aksioneve të kompanive. Pra ka një historik në cilin zhvillohet e gjithë kjo situatë. Absolutisht, është një kombinim i të gjithë faktorëve që ju përmendët. Sigurisht që ajo që e udhëheq të themi përdorimin e shërbimeve financiare, sigurisht është qeveria dhe politikat e saj. Janë lajme shumë të mira që tashmë janë kthyer syt nga tregjet e kapitalit, u miratuar ligji i ri me disa ndryshime mjaft pozitive, bursa është bërë më aktive, nga fundi i vitit ne presim që aty të listohen dhe kompanitë private bashkë me titujt e tyre të borxhit ose me titujt e tyre të kapitalit me aksionet pra, dhe kjo do jetë një zhvillim shumë pozitiv që unë gjykoj duke krijuar një ofertë fillestare, tregu do gjejë një alternativë të cilës do t'i drejtohet dhe nuk do kufizohet vetëm te titujt shtetëror, siç jemi sot te bonot e thesarit apo te obligacionet, qofshin këto të çfarëdo lloj maturiteti, të ardhurat të cilave janë të kënaqshme, janë në proporcion me riskun, por krahasimisht me instrumentat të tjerë të tregjeve të kapitalit janë me një kthim relativisht më të ulët. Në fakt, po të shohim, edhe interesat e depozitave janë në nivele thuajse minimale, mos thënë janë negative, në rast se normës interesi do t'i zbresi më pas inflacionin. Kjo do dali që ato janë negative, çka do thotë që ne i lëm depozitat ose kursimet e banka për të qenë të sigurt, qofse mund ta them më thjesht. Nga ana tjetër, edhe bonot e thesarit, si dhe obligacionet, kanë arritur nivele minimale. Nëse do i referohemi në ankandin e fundit, bonot 12 mujore zbriti interesin në 1.93%, pra nën 2%, ndërkohë që bonot 3 mujore interesi ka zbritur në 1.2%, dhe ky është një reagim normal i cili vjen pasi Banka e Shqipërisë për ndihmuar ekonominë në këtë periudhë të krizës pandemisë, uli normën bazë të interesit të lekut, atë që ndryshe njihet si kosto e monedhës tonë, në minimumin e 0.5%, dhe kjo do vinte më pas do shoqëroj me këtë ulje të interesave. Fakti që shqiptarët, pavarësisht këtyre interesave shumë të ultra, pra në finale ti fut një lek edhe nuk është se merr më shumë se shumë mbrapsht, e bëjnë që të jenë të sigurt, apo ndoshta nuk janë në dijeni edhe të alternativave tjera apo riskut edhe që ato i shoqëron? Unë gjykoj që në kohën e pandemisë që jemi, është kjo e para, që duan të jenë më të sigurt dhe nuk janë të gatshëm të marrin riske. Por në kushte më normale, kur situata është pak më shpresdhënëse, sepse tani jetojmë në kushtet e impasigurie të plot, individët gjithashtu kanë nevojë që të njihen më mirë me produktet e investimeve, kanë nevojë që t'i prekin ato, sepse një produkt nëse nuk e prek, nëse nuk e përdor, është shumë e vështirë ta kuptosh në formë abstrakte. Për më tepër që janë edhe produkte që kanë nevojë për një rritje të edukimit financiar, kjo është përgjegjësi e të gjithëve, është përgjegjësi e operatorëve financiar në treg, është përgjegjësi dhe një detyrë të cilën e kanë kryer më së miri tashmë autoritetet rregullatore, autoriteti mbikëqyrjes financiare, Banka e Shqipërisë janë me prioritete të shprehura në drejtim të edukimit financiar, por siç e tham, është situata e cila dikton që fondet të mbahen thjesht të sigurta dhe të mos angazhohen në mënyra investimi. Ndoshta ne kemi dhe eksperiencën e keqe të vitit të largët 97, i cili në një farë mënyre të një pjesë e mirë e shqiptarëve kuptuan që fitimi i madh do shoqërohet gjithmonë me një risk të madh. Me thënë, kjo është një idiome cila vlen gjithmonë sa herë që ne investojmë shumë lek apo pak lek, si në rastin e bizneseve, ashtu edhe në rastin e individëve. Ndërkaq ajo që vihet re si një zhvillim i fundit në tregjet financiare ndërkombëtare lidhur me pandeminë, por në fakt është vënë re edhe në krizat e mëparshme, duke referuar edhe asaj financiare të vitit 2008, është rritje e nivelit të arit, ka arritur nivelet rekord, madje ditën e sotme ishte $1.974 për onz në bursa, dhe nga ajo që ekspertët mendojnë që me dhe një sert, shpjeguar nërse se investitorët e huaj e shohin arin si një alternativë shumë të sigurt investimi. Sa vlen kjo për në Shqipëri, a mund të bëjmë një paralelizëm?
Patjetër, qëndrimi është dhe reagimi është i njëjtë edhe në Shqipëri, pavarësisht që motivet dhe arsyet janë të ndryshme. Ari në përgjithësi konsiderohet një komoditet, një mall i cili konsiston në një investim afatgjatë, pra nuk i jep fitimet në mënyrë të menjëhershme, nuk ka vlerë nëse ti e likuidon për një periudhë afat shkurtër, dhe futet në ato komoditete me të cilat ti depoziton vlerën. Pra nuk ka kthim të lartë siç mund të kenë aksionet, investimet në aksione apo në obligacione, por shihet si një komoditet i cili e mban vlerën për një periudhë afatgjatë. Është tipike. Kjo do të thotë që në momentin që ti do e këmben edhe merr parat mbrapsht. Pra ka elasticitet, le të themi, në momentin që ti do ta këmbesh. Patjetër, por preferohet që për një farë kohe të mos kryhet transaksioni i kundër, domethënë të mbahet aty sepse vlera depozitohet për periudha afatgjata, flasim për 5 vjet ose për 10 vjet. Nuk është një komoditet i cili e jep menjëherë kthimin në investim. Ndërkohë, në kushtet e krizës është tipike që investitorët i drejtojnë syt gjithmonë nga alternativa investimit të cilat konsiderohen të sigurta dhe Ari është një ndër to. Kjo ka ndodhur edhe në shtator 2000, domethënë në eventin e shtatorit që ndodhi në Amerikë, i cili pati një impakt shumë të madh edhe në tregjet globale dhe u rrit çmimi i Arit përsëri në nivele shumë të larta, jo kaq të larta sa janë sot, por përsëri kapi 1700. Do të thotë që tendenca gjithmonë në situata krize është që t'i kthehemi Arit dhe ta konsiderojmë si një alternativë më shumë ruajtje të vlerës se sa kthim të menjëhershëm në investim. Dhe një pyetje të fundit. Duke qenë se ju jeni ekspertë e financave personale dhe njihni shumë mirë edhe dinamikat dhe zhvillimin e sistemit bankar, cila do të ishte alternativa që do t'i sugjeroje audiencës e cila po na sheh, si në rastin kur ka shumë lek apo dhe në rastin që ka një shumë të vogël? Patjetër. Shiko, meqense po flasim për Arin, Ari nuk përjashtohet që të jetë një alternativë investimi. Ka bankat nivelit 2 të cilat ofrojnë lingota dhe monedha Ari të certifikuara. Duhet ta theksojmë këtë sepse oferta Ari ka gjithandej, por në bankat e nivelit 2 të cilat janë gjithashtu edhe të licencuara nga Banka e Shqipërisë për të kryer këtë aktivitet, merret një produkt i certifikuar i cili lehtësisht mund të rishitet tek banka që e ka lëshuar. Kështu që kjo përbën një formë investimi të preferueshme. Duhet të tërheqim vëmendjen që investimi në AR vjen edhe me disa riske të tjera anësore përveç riskut të vlerës së tregut, që është Ari duhet ruajtur jo në ambiente shtëpie, duhet ruajtur në ambiente të siguruara, mundësisht në kaseta sigurie të bankës ku është bler apo në ambiente të tilla që ofrojnë atë sigurinë maksimale që të mos vendosim edhe familjen dhe veten në rrezik. Dhe pjesa e certifikimit e ritheksoj është e rëndësishme. Në Shqipëri ka pasur një rritje prej 23% pothuajse vit me vit. Vlera nga rreth 5400 lekë për gram ka shkuar 6650 lekë për gram. Edhe këtu ka pasur një impakt pozitiv, por duhet kemi parasysh që kjo vlerë nuk do rritet pafundësisht. Kështu që ndërhyrja për të vlerë sa është kurba për lart e rritja e vlerës. Pra, duhet kuptojmë tendencën. Duhet kuptojmë tendencat dhe prandaj është shumë e rëndësishme që përpara se të bëjnë investime të tilla të konsultohen me ekspertë të bankave të nivelit 2 të cilat merren me shitjen e Arit ose ekspertë të licencuar nga AMF-ja të cilët kanë tagrën dhe kanë njohuritë e duhura për t'i udhëhequr klientët në marrjen e vendimit. Rikthehemi sërish pasaj tek ajo te niveli ulët i edukimit financiar që fatkeqësisht na mungon. Zonja Isaj, falenderoj shumë që ishe pjesa e dy biznes. Najsi, faleminderit, punë të mbarë. Ndërkaq të dashur miq, ky është emisioni i fundit i këtij sezoni në mbyllje. Unë do doja të falenderoja stafin realizues, në veçanërisht të dy gazetarët e emisionit, Angelo Arunin dhe Genta Dobro, njëkohësisht edhe të gjithë bashkëpunëtorët e tjerë. Një falënderim i madh për të ftuarit, të cilët kanë qenë pjesë e emisionit tonë të përditshëm, por edhe emisionit javor Dy Business Week, kanë ndarë me ne opinione, vlerësime, kritika dhe padyshim kanë janë një pjesë dhe një vlerë e shtuar e këtyre dy emisioneve. Një falënderim i madh vjen për ju të dashur miq, ju që na ndiqni çdo ditë, na ndiqni të mërkurën në darkë, që na shkruani për të gjitha shqetësimet që keni në lidhje me ekonominë apo edhe sugjerime, pyetje, ne jemi përgjigjur, apo sa kemi pasur mundësi në kohë reale dhe premtojmë do të jemi pranë jush. Menjëherë duke filluar nga shtatori me të tjera tema, me të tjera zhvillime. Deri atëherë, unë ju lën në pushime, kaloni sa më bukur, shplodhuni, kënaquni, kujdes shëndetin dhe bashkë jemi sërish në shtator. Mirupafshim.